THN nuk u mbledhën për çmimin e rrymës. Antarët e bordit të zyrës së regulatorit të energjisë për këtë temë do të vendosin tek në mbledhjen e radhës. E kur do që ndodhë në tavolin do t'i kenë komentet që u ardhën për rritjen e tarifave të energjisë elektrike. Në ditën e fundit të këtij afati, mendim të ZR-i nisi edhe para shtetit. Ajo që tha Vjosa Osmani ishte pak a shumë që vendimi për tarifa duhet të jeti përballueshëm për qytetarët. Sipas kryeministrit Albin Kurti, zor se shpëtohet lehtë nga kjo situatë. Nuk është e mundur që të mos kemi as subvencion, as shtrejntim dhe as shkyqje. Partia e tij kërkoi ngritje të pragut të kilovatëve për blok tarif. Bloku i parë tarifor deri në 800 kilovat për orë, kërkoi ndjes, i cili mbulohet nga prodhimi i kekut të mos ketë rritje të çmimit të energjisë elektrike. Kundër shtrejtimit të rrymës doli opozita. AAK kërkoj nga ZR-i ta kthej në rivlerësim të plot raportin, teksa LDK paralajmëroi hapa ligjor nëse energjia hyp në çmim. Nëse është nevoja, ne edhe në gjykatën kushtetuese do të mbrojmë të drejtat e qytetarëve. PDK nuk nisi gjë në ZR-i, por kryetari Mimli Krasniqi me një status rekomandoi zyrën në fjalë të dëgjoj debatet publike për energjinë. Trajtimi i gjithë komenteve u tha se do të marrë kohë, mirë po nëse vendimi shtyhet deri pas 20 shkurtit, llogaria e tarifave të reja do të bëhet prej marsit.